날 채이서면 좋아 맨 뒤에 채이거면 좋아 산에 채이 좋아 뒤미 감수연 좋아 Ok, au mai mai cuși cuși spur pont por ponta ponta e scurtă e Am mirat ce stoma serios, mă. Ce ai de aici sunt tot cu Ok, ce-o să dea nimeni? Pe ce-i să mă-și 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 background ta ce-o? Vezi, am așa în background, am mărăși mă giru? Tu, what? Monitor. Ei, na, l-o... Largă-mă, hack-mă. Bir. Ja jotën nisër kanë e bret E kanë ma vonë e bret Nëse emrin të në gjdo natë e thras Dhe për ti flas Zdo të që ti të du Nëse ne të të pa ti vinë e shkon Raki e zez, më smakte Ignoro Kallin e ju ringin Jum para derës Shvi se kom prej dashni Se kom prej mërëzis Ignoro Po të brejsh mu me këtë kamer Hello, kurushe Donën e majnë Qapon bëndi, sa felun e kom I djenja po dunimit, sun të unë ndraki Nëse shkruj ka ora 5 Ka ishtu nja në mëngjes Mos më këte Ignoro 3, 2, 1, let's go! Nëse shkruj ka ora 5 Kujdes kryt që të njerës Veç yllet se akum shkru emre Veç akum shkru kek janë Qa të dikon të nuk poet Ndo në vend qa të vjaj pijo Kër një atë rikë atë rikë Nuk poet Hajde shpjano me bru, vajtë me shpjano A, është të qakur du, vajtë shpjano Ieja Ma hiq mërzine Molin për ty Ieja Se ndoshta nesër nuk jetoj ti e ja Të të përqafoj edhe një herë Ndoshta dhem, dhem më pa La ja, ra ja La ja Hajde pozita!
s'ka pauza sot për të kanë bukra. Me hek që të mikrofon është pak i lepakosur. Është një lepak i ngjitur për mikrofoni dhe... Të luftojnë mikrofonin apo jo?